Kolegu i nderuar, rasti që po të paraqes për vëzhgim është njëkohësisht i lehtë dhe i vështirë. Ky proces diagnostikimi është mjaft i thjeshtë dhe i lehtë sepse kemi vërejtur qartë mungesën e plotë të veshkës në lozhën renale përkatëse, ndërsa nga ana tjetër, në anën e kundërt të trupit, shohim fare mirë praninë e veshkës tjetër që funksionon normalisht. Për qenë të sigurt, duhet parë në mënyrë gjatësore dhe shihni veshkën e djathtë, ndërsa nga ana tjetër shihni mungesën e të formimit të veshkës. Dhe ajo që shihni është stomaku. Dhe këtu e shihni shumë qartë arterien renale, ja ku është, që del dhe shkon të furnizojë me gjak veshkën e djathtë. Por mungesa e shikimit veshkës në lozhën renale të majtë mund të lidhet shumë mirë me një veshkë që është eptosizuar, që është pelvike, me një ektopit kryqëzuar, që pra ndodhet në të njëjtën anë me tjetrën. Prandaj, para se të pohoni që veshka nuk ekziston, duhet ta shihni shumë herë. Duhet ta shihni në prerje gjatësore, duhet ta shihni në prerje tërthore, duhet ta shihni edhe nëpërmjet rrugës vagjinale, kur, si në këtë rast, fetusi është në prezantim kaudal. Dhe këtu, në këtë pjesë të ekranit, e pat për një moment fshikëzën urinare. Këtu ju mund të shihni qartë vendin e veshkës së majtë që aktualisht është plotësisht bosh. Mund të ndodhë ndonjëherë mund të ngatroni një gjendër mbi veshkore me veshkën. Dhe këtu duhet jeni shumë saktë. Është një diagnozë ku mund të bëhet lehtë gabim. Për këtë arsye duhet parë disa herë dhe vetëm kur jeni plotësisht sigurt mund të thuhet se ka dyshim për agjenezë renale njëanshe, sepse diagnoza bëhet vetëm dhe ekskluzivisht pas lindjes, kur pas lindjes mund të shihet me siguri që veshka është vërtet e munguar. Natyrisht, duhet parë që të mos ketë anomalitë shoqëruara, siç në këtë rast nuk ka. Të dashur koleg, dhe ja ku jemi në kontrollin pas lindjes në dutën e 15 të jetës. Këtu, në fotogramin e parë, shohim fshikzën. Është gjithmonë e rëndësishme në ekografin pediatrike të fillohet vlerësimi nga fshikza, e cila vlerësohet në të gjitha akset, pasi më pas fëmia mund ta zbrazë atë dhe do të kërkojë më shumë kohë. Vërem se kompartimenti majt renal ishte plotësisht i zbrazët, kështu që ne menjëherë vazhduam me ekzaminimin e hollësishëm të kompartimentit të djathtë renal, ku shohim të pranojshme veshkën e vetme ekzistuese. Natyrisht, duhet të kemi parasysh dhe të kujtojmë se në ultratingullin pediatrik, fëmijët e vegjël kanë tendencë të lëvizin mjaft shumë. Pastaj, pas kësaj procedure, zgjidhet dematët me kujdes kanimi gjatësor. Veshka ishte në kufit e sipërm të normales në qatësi, duke filluar të zhvilloj atë që quhet hipertrofi kompenzuese, dhe ne gjithmonë masim diametrin kraniokaudal dhe trashësinë. Pastaj vazhdojmë të vlerësojmë, duke parë mirë legenin e veshkës, pra me përmbajtjen e saj në ekogjene, vendosim një Doppler për të siguruar që nuk është një strukturë vaskulare dhe sipas zakonit ton, masim si diametrin kraniokaudal, ashtu edhe atë anteroposterior. Diametri anteroposterior është ai që na jep gradimin e pieliektazisë, e cila në këtë rast është e pranishme. Në rastin konkret, matet pra në drejtim antero-posterior me një diametër rreth 4 mm dhe në drejtim kranio-kaudal me një diametër rreth 7 mm. Pra, kemi të bëjmë me një pielektazi të tipit të lehtë. Tani do ta studiojmë detaje dhe do t'i marrim matjet disa herë për t'u siguruar që janë të sakta, edhe sepse foshnja lëviz, kështu që në këtë lloj ekografie mund të mos jemi gjithmonë shumë të saktë. Ajo që vërejmë është se nuk ka zgjerim të kalikseve të shoqëruar dhe në skanimin fillestar të fshikzës nuk ishte as zgjerim të ureterit distal dhe as zgjerim, siç shohim këtu, të ureterit proksimal. Pra, bëhet fjalë për një agjenezë monolaterale të majtë me pieliektazit të djathtë. Faleminderit për vëmendjen.